Ndër prerjen e greves po e kërkojnë edhe prenderit e fëmijëve të institucioneve parashkollore. Ata kanë protestuar para objektit e qeverisë me pankartat në duar, gjeni zgjidhje, fëmijët nuk kanë faj e mos u prishni lumturinë. Teuta Jahaj ka thënë se po detyrohen të marrin pushim në vendet e tyre të punës për shkak se fëmijët nuk po mund t'i dërgojnë në qerdhe. Gati një muaj janë mbyllur kopshtet, edhe për neve si prender është e pa arsyeshme dhe pa përballueshme mbyllja e këtyre kopshteve. Për këtë arsye kemi dashur që të bëjmë një protestë simbolike me qëllim që kërkesat tona të reflektojnë para qeverisë. Vlora Nikçi ka thënë se nuk po kanë më alternativa se ku të dërgojnë e kush të kujdeset për fëmijët. Në hapën qerdhet, s'pa ku ndërtesa që të futën fëmijët tanë, gjithë që ka dhe plot fëmijë edhe prind që janë të interesuar të mbajnë mësim për ta, po me mirë as mirë do të ishte mësuset të kthehen dhe të mbajnë mësim për fëmijët tanë. Por nga zbashku kanë thënë se prinderit presionin duhet ta bëjnë ndaj qeverisë. Nuk kemi pas asnjë ftesë pe prindve për t'i takuar, për shkak se na me prind takohemi gjitha në Kosovës dhe jemi shumë të hapur për biseda me prind, por nuk është qëllimi tona. Marshi i nisur nga objekti i qeverisë ka vazhduar të zbashku duke u bërë thirrje të dyja palëve që të gjejnë zgjidhje për hapjen e qerdheve publike.